më shumë ose 30 krasum. Ne mendoj me kthimin e elektoratit. Kthimin e elektoratit në ato komuna ku jemi dëmtu para një viti, që është real edhe unë besoj shumë se po nëse morim Suaregën për shkakun, dihet botënisht që në rezultatet e zgjedhjeve të fundit nuk kemi dalë kënaqëm. Në bileç, mas i veç u përmend, do të thonë nuk kemi qenë të kënaqur as pak. Tash është shihet hapun që është një rikthim i elektoratit për shkak edhe të punës mirë kryetarëve të komunës Gjafës dhe të Balisë. Por në njëtën kohë nëse e shihni çet listë, thini matematikën shumë thjesht, nëse janë 80 kandidat të ri, her 500 vota, minimalisht një kandidat që duhet ose do të duaj me i pas që janë një matematikë, do të thonë ne ki rreth 20.000 vota duhet me dal plus. Nëse shkoni te kryetarët e komunave punës tyne, ne synojmë edhe një 20.000-she. Do të thonë dikush është ja huç apo jo në pritje. Ata që pretendojnë 50% ka kalu koha Ibrahim Rugovës, do të thonë edhe kemë kon dëshmitar. Bilo ma mira ta mi pas pritjet reale, se sa imaginare. Ata ondrat që dikush i kalon 50-qin në Kosovë, në këto rrethana është fështirë. Edhe mi qua dhe mjashore në Ibrahim Rugovën, se dhëtë mi shtin nga është fështirë është me besu që i mërë dikush mi 50%. Por ata është drejtë e tyne me pretendush. Po me 4...